quadre d'une situation, en fait, qu'on a une pandémie, COVID-19, para disa kohës, dhe duat kujtoj, ka qenë fillim shtatori, ne jemi konsultuar dhe në një dakordsi me këshillin e bashkisë, kemi rakorduar mbi mënyrën e pyetjes së qytetarëve lidhur me sugjerimet që ata kanë. Kështu, në qoftë se besoj të gjithë e kujtojmë, edhe ju keni qenë pjesë, ndoshta disa nga ata kanë qenë edhe aktiv duke plotësuar atë që ishte një pyetësor për të gjithë, që ofroi të gjithëve, pavarësisht moshës, pavarësisht vendodhjes, pra e shtrirë në territor, pavarësisht grupit social, pavarësisht interesit, të mund të merrte pjesë në mënyrë të strukturuar për dhënien e mendimit, sugjerimeve dhe propozimeve bilese dhe konkrete. Kemi gjetur një mënyrë originale në fakt, në krahasim me të gjithë ndoshta dhe territoret bashkitë të tjera. Ajo çfarë është plotësuar nga të gjithë qytetarët në një përfshirje goxhat të madhe dhe në fakt kanë marrë pjesë nga të gjithë zonat e Shkodrës, nga të gjitha njësitë administrative, në momentin që plotësohej dhe vinte i plotësuar, ai ky pyetësor i shkonte automatikisht administratës vendore dhe administratës, po themi, sekretarisë së këshillit të bashkisë, duke bashkëndar në kohë reale informacionin dhe në këtë rast duke qenë në një proces totalisht transparent të një kërkesë qytetare për çfarë ata duan të realizojnë në vitin që vjen, por edhe në një periudhë afatmesme, 2021-2023. Që do të thotë, kjo është baza më e madhe dhe gjithë përfshirëse në fakt e konsultimit që ne do të mbështetemi, kjo është dakordsuar me këshillin dhe që do të jetë edhe një proces transparent, sepse në fund fundit i gjithë relacioni që përbën konsultimin publik do të përfshi zërat e të gjithë atyre individve që kanë marrë pjesë, qoftë për shërbimet, qoftë për investimet, qoftë për arsimin, shëndetësinë e merrall apo strukturën administrative. Dhe ky është një proces që sigurisht kërkon gjithmonë që të ketë diskutime. Ne në momentin që flasim jemi drejt përfundimit të një drafti të parë, i cili mbështetet në konsultimin publik, në këtë që sapo thash, pra në atë çfarë vetë qytetarët kanë thënë përmes shkrimit vetë të kërkesave të tyre, kjo e bashkëndar me këshillin dhe do bëjmë dhe një proces tjetër që kemi bërë në fakt gjithmonë, që lidhet me konsultimin program për program me antarë që janë të interesuar të marrin pjesë në një diskutim teknik. Më pas ne do ta dërgojmë materialin në këshillin e bashkisë. Sigurisht çdo organ ka mundësinë, ja jep ligji këtë të drejtë që të konsultojë në vazhdimsi. Ne edhe në momentin që flasim kemi bërë për shembull një pyetësor lidhur me performancën e shërbimit të pastrimit, më të dedikuar, duke parë një interes të qytetarëve. Domethënë procesi i konsultimit është i domosdoshëm dhe unë mendoj që ajo që dallon nga vitet e tjera në mënyrën se si ne kemi realizuar është më i strukturuar, më i qartë, më i drejtë për drejtë. Bashkia Shkodër mbulon njësër funksionesh tashmë. Disa edhe janë hequr. Për shembull, ajo që ne na është hequr si kompetencë është regjistrimi i akteve të marrjes së tokës në pronësi. E po marr këtë rast. Që do të thotë, ne kemi bërë balancimin midis asaj çfarë ne kemi detyrë dhe ja kemi shtruar këtë për diskutim qytetarëve, banorëve, por nga ana tjetër edhe do të shënojmë atë që nuk e kemi në funksion apo në kompetencë. Kryesisht kërkesat e tyre janë për shërbime publike, ku futen shërbimet që marrim çdo ditë, pastrimi, gjelbrimi, hapësira publike, ndriçimi rrugor, pjesa që lidhet me kanalizimet dhe kanalet kulluese, kryesisht dhe vadice në disa zona, por në varësi të territorit ndryshon edhe prioriteti, nuk jemi gjithkund njësoj, dhe edhe specifikat e ndërhyrjeve janë shumë konkrete, sepse qytetarët janë shprehur që ne duam për shembull më shumë pika të grumbullimit, ose duam më shumë kontener, ose duam frekuencën, do të thonë është e ndryshme qasja, sepse këndvështrimi i gjithë banorëve është i ndryshëm për territorin e vet. Kuptohet arsimi mbetet, mbeten shërbimet pra në tërësinë e vet dhe kuptohet pastaj pjesa që lidhet me investimet. Kanë qenë shumë më aktiv kur bëhej fjalë për shërbimet, sepse është diçka e prekshme, që edhe është logjike, ku njerëzit me të vërtetë ata e prekin shërbimin dhe në fakt e duan që ta shtojnë më mirë. Dhe mendoj që kjo është edhe një
rritje sensibilitetit e asaj çfarë do të thotë të kesh një shërbim, sepse ndryshe nga vitet më përpara nuk perceptohej dhe nuk thuhej si një kërkesë e tillë. Tashmë fakti që del është që ne nëse kemi rritur ndriçimin rrugor, ka një kërkesë për rritje të ndriçimit rrugor. Pra duke parë atë që është përfitimi e asaj çfarë ne kemi realizuar deri më tani. Unë do t'i referohem shifrave zyrtare që kanë shkuar në parlament për të diskutuar, pra që qeveria ka miratuar dhe ato ne janë referuar ne në programin buxhetor të vitit 2021 dhe afatmesëm 2023. Nuk bëhet fjalë për një rritje të transfertës së pakushtëzuar, mbetemi në të njëjtat nivele sikur kemi qenë një vit më përpara. Fondet për emergjencat civile shtohen me 17 milion lek dhe në momentin që flasim ky është ndryshimi, që do thotë kemi në të rrim në të njëjtin, pra rrim në stagnacion kur bëhet fjalë për transfertën e pakushtëzuar. Vetëm aspekti që lidhet me emergjencën që është COVID-19, që shef aspektin e një angazhimi edhe të fondeve të Bashkisë Shkodër, por në këtë rast të Ministrisë së Mbrojtjes. Deri në këtë moment këto janë shifra zyrtare që konfirmohen nga qeveria dhe nga parlamenti. Nëse do të ketë diskutime në parlament, Shoqata e Bashkive të Shqipërisë ne po përgatisim sugjerimet tona lidhur me përmirësimin e draftit të projekt buxhetit për pjesën që i takon bashkive. Pushtetit vendor në tërësi, sepse nuk është vetëm bashkia e Shkodër, janë të gjitha bashkitë që kanë të njëjtën situatë, nuk bëhet fjalë për investime ekstra apo programe që mbështesin projekte strategjike të mirëfillta, të detajuara në buxhetin e shtetit dhe shpresoj nëse do të ketë një qasje, është mundësia për ta bërë këtë. Ne do ta bëjmë përmes shoqatës së bashkive propozimin, sepse kemi marrë edhe një ftesë nga Komisioni i Ligjeve për këtë, para disa ditësh, dhe në qoftë se ka një vullnet, ky mund të shprehet. Deri në këtë moment, unë akoma nuk e kam verifikuar këtë në dokumentin financiar të dërguar në parlament. Unë një gjë kam pasur të qartë në punën time. Unë jam kryetarja e Bashkisë së Shkodrës, jam kryetarja e që mbaj përgjegjësinë në kushtet vështirësie. Vështirësia do të thotë se ne nuk kemi pasur mundësinë që të kishim zgjedhje vendore. Dhe kjo më jep edhe më shumë përgjegjësi për të bërë të njëjtën qasje që kam pasur gjithmonë. Ne vendosim në bazë të asaj çfarë kërkojnë njerëzit. Që do thotë, tani e kemi edhe të faktuar sepse njerëzit e kanë kërkuar duke e shkruar atë. Pra, nëse një vit më përpara ne regjistruam të gjithë atë çfarë ishte konsultimi publik në sallë, tani e kemi të shkruar dhe e të faktuar me dokumenta. Që do thotë që në këtë rast askush, dhe unë zot lejoj asnjë, them duke filluar nga kryetari i bashkisë tek i fundit, sepse në fundin nëse kemi ndërtuar një qasje bashkëqeverisjeje, vendimarrje që merret vetëm në sajt të asaj çfarë njerëzit kërkojnë, kuptohet duke pasur në konsiderat limitet financiare, bashkia e Shkodër ndërton vit pas viti, tull pas tulle, atëherë ne do të bëjmë të mundur që vendimarrja të jetë vendimarrja e Bashkisë së Shkodrës. Kjo pa dallime politike, pa dallime nga jemi, nga cili zonë jemi, duke pasur balancim të ndarjes së burimeve dhe kjo ka qenë, kjo është një kërkesë e qytetarëve, jo vetëm e kryetarës së bashkisë në këtë rast, dhe mendoj që gjithë secili prej nesh ka detyrën e parë një herë të shërbej qytetit, ma pastaj do merremi me zgjedhjet politike që mendoj që janë shumë larg buxhetit. Ne kemi ndikimin e pandemisë, nuk e dim se si do të vijoj për jula në vazhdim, edhe tani që flasim kemi një situatë të vështirë. Unë biles kam bërë një kërkesë këshillit që të rishikoj mundësinë që takimet të mund të bëhen edhe duke shfrytzuar ato takimet online që ne po realizojmë edhe në Bashkinë e Shkodrës me ditë, sepse nuk ekziston mundësia edhe teknike, ka njerëz që vuajnë. Kjo përfshirë edhe administratë publike, kjo përfshirë edhe qytetarë, përfshirë edhe njerëz që mund të angazhojnë në një konsultim, organizata shoqërie civile. Pra, duhet të kemi kujdesin dhe kuptohet që në kushtet e një vështirësie ne po e menaxhojmë mirë. A flas mirë në aspektin administrativ financiar. Dhe do të vazhdojmë ta çojmë me buxhetin e këtij viti, po realizojmë investimet dhe po tentojmë që të marrim një situatë të qëndrueshme të burimeve financiare dhe të shpenzimeve, në mënyrë që të shtrim këmbën aq sa kemi mundësinë, duke programuar mirë në kohë. Kjo është çelësi i suksesit. Të njëjtën gjë do bëjmë edhe për vitin që vjen. Në fakt të ardhurat nuk parashikohen në rritje, përkundrazi, ka një diferencë të caktuar. Do përpiqemi që të realizojmë, po përpiqemi që të realizojmë më me eficiencë në sa i përshtatshëm
të implementimit me kosto më të ulta kur bëhet fjalë për investime të rëndësishme që shtojnë që na ulin konsumimin e energjisë elektrike për shembull, duke rritur eficiencën e përdorimit të financave. Kjo bën të mundur që ne të bëjmë një hap përpara, por duke përdorur më shumë qoftë eficiencën, efektivitetin dhe atë që janë teknologjia. Mendojmë që kështu do të kemi një hap përpara kur bëhet fjalë për një menaxhim më të mirë, pavarësisht me burimeve më të pakta, në mënyrë që të ecim me të njëjtin hap të qëndrueshëm që Bashkia Shkodër në fakt dëshiron.